vrasës së serial, I quajtur Albert Fish, mburre se a I ka vrarë në shumë shtete dhe numri I viktimave të ti ishte 100, por ajo që bën të pështirë këtë person, është që u dërgon të letra prindrëve të fëmijëve, duke ju treguar se çfarë shije kishte fëmija I tyre. Kjo foto është realizuar nga Kevin Carter, a I fitoj çmimin Pulitzer, për këtë foto të një shkabe që pret të vdes një vajzë e uritur. Një film I quajtur 100 vjet u filmua në vitin 2015, por nuk do të shfaqet deri në vitin 2115. Nëse do të mbanit frymën për 10 sekonda, heshtja për çdo viktim të Holokaustit do t'i kushtonte 5 vite. Me 20 gusht 1968 të gjitha televizionet në Amerikë u mbyllën pa asnjë arsye. Pati një zë murmuritës në televizor, që disa besojnë që dikush ose diçka do të thoshte ose të linte një mesazh. A e dini se, kur shikoni qiellin blu dhe shihni pika të bardha që fluturon përreth jush, por ju në fakt po shihni disa qeliza të bardha gjatë që ndodhen në sy tuaj. Hurdra, ndihmon në heqjet e dhimbjeve në vesh, infeksionet e veshit dhe dhimbjet e kokës. Thjesht vendosni një thelpi hurdër të pastër në vesh, duke ju përshtatur si një tap dhe do të ndjeni lehtësimin. Nëse varni një dek të bimës ekualiptin, në dush, kur të laheni mushkrit tuaja do të pastrohen, gjethet do të luftojnë inflamacionin dhe do të jenë shumë relaksuese, do të keni dhe më pak stres. Grafeni është materiali më I fort në botë, është 200 herë më I fort se çeliku. Do të duhej një elefant të balancohet mbi një laps për të thyer një fletë të hollë si letra. Ky kamxhik është I bërë nga shtylla kurrizore e njerëzit. I gjetur në një shtëpi të braktisur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ekrani I jeshil përdoret në redaktime filmash, sepse ngjyra e jeshile nuk përputhet me asnjë ngjyrë natyrale të lëkurës së njerëzve. Në foto ju shikoni një elefant dhe një gjirafë, por nëse ktheni foton, do jetë komplet e kundërta. Në tregoni në komente. Në Moskë, në vitin 1958, foshnjët mbaheshin jashtë në të borë që t'ju rrisnin imunitetin foshnjëve.